I'm a true champion. Sot kemi vënë dorezat dhe jemi gati për të bërë pa boks. Gosa të përpojshëm, po kush nuk mëson dot, nuk mëson dot, pak edhe shumë mendoj unë, tani e lëm radhën profesionist. Ato janë të brishta dhe lozonjare. Të bukura dhe delikate. Por kjo nuk i pengon as pak të vendosin dorezat e boksit dhe të zotërojnë fushën e ringut. Vajzat udhëheqëse nuk ecin me turmën. Kështu e nis bisedën Irda Veshti, 19-vjeçarja, që në sportin e boksit ka gjetur vetveten. Ndërsa Angela Kambellari, ndonë se ka përfunduar rastësisht në boks, tashmë nuk i ndahet dot. Unë si fillim më futa për të rregulluar trupin dhe boksi më ndihmoi shumë. Më pas filloi të më pëlqente dhe nuk e dija dot. Unë ndoshta nga që u rrita si tip çuni nga familja, edhe gjithmonë isha i tipi që jo do ziesha, jo do bësha, do më të isha shumë tip në vrik, isha tip që doja vetëm gjuaja, nervat i mija i nxirja ke muri, ndërsa të bëshin të rët gjak, edhe ndërsa prindrit e kuptun, do më thënë që duhet më vërtet futem box, që të lëshoj komplet atë energji negative, edhe të jështë vëmë një jërdë më pozitive, si që jam tani, edhe kështu filloi, si që tash më boksim ka ndihmuar shumë, sa sot e kësaj ditë njerëzit që më kanë njohë vite më parë, më thonë ma nuk ka mundësi ti jesh ti kjo, jerta si jam super e qetë maksimum, sa edhe një gjë të më bësh ti jesh të rrinë atë qetësin time. Si jeni me muskujt? Shaka e fukur. Ju pyesin shpesh për shumë të prekin që muskujt. Muskujin e kraut. Dhe kraut vetë vetë ju nga goditje, të palestrat, formohen edhe janë o, ti e pas ke krau më të madhë se unë. Ua, falimderi, që komplimenti. Që me muskujt e kemi keq punën, se janë gjithë kohë, ta preki qike, edhe nuk e di, fillojnë ma to fjallet e veta. I konsideruar prej kohësh si një sport më shkullor, vajzat po vërtetojnë gjithë një e më shumë, se gjinia nuk ka rol, kur në mes hymë pasioni. Po të tjere, si reagojnë për shumë kur i shofin këtu në boks, qunat për shumë palestra? Qunat janë shumë, qunat e stërvitjes i kemi me vërtet qunat shumë të mirë në kuptimin që na mbështesin shumë, na ndihmojnë shumë. A kanë frikë qunat nga ju? Pak. Nga unë nuk e di, po vinë ato mesajet e çuditshme, kur do bëjmë dhe njëherë sparing bashk, o ti të rifke, o ti kështu, ti ashtu, nuk e di, janë pak acaruse si mesajet, po. Kamë shumë e shaka, dhe më thënë, jo frike vërtet, është ideja që jenë në bok dhe o do në rafë, është janë është të zeqme. Por gjithsesi, në vendin tonë ende ekzistojnë paragjykime për vajzat që guxojnë të mos ndjekin turmën. Që flisim për çunat. Ju ka ndodhur ndonjëherë që ka pas në një zënk në klasë, kështu edhe ju thrasin ju si më të fortën e klasës për ta zgjidhur? Mua jo, personalisht, domethënë më thonë që po të kemi një shër do thrasim ty, kështu di çau bën ti kupton, por nuk është se aty në jetën jashtë ne bëjmë jemi të dhunshme, e nxjerrim gjithë energji negative këtu, kështu që. Kto shaka në fakt çunat i kanë gjithmonë kur marrin vesh që kanë ndonjë show që merret me boks dhe janë djerë, po bona në sherr, unë do të marr e kështu, po ne në vërtetë jemi shumë të qeta. Shiko, unë kam një lloj paragjykimi, gocat që merren me sporte, që kanë muskuj, që merren me boks, sidomos me boks, që së konsiderohet si sport mashkullor, nuk e imagjinoj dot në fustan, a vishni ju fustane? Vesh më fustane, mua kur më shohin njerëzit në rrugë më thonë, ua, se bukur që nga vesh, dhe më thonë, kuptimin që bën komplimenta, dhe kur fillon mua biti sportove ose kështu, dhe i them jam boksiere, dhe më bën, s'ka shanse në botë që ti jesh boksiere, ose edhe me gjinset ti jem, si gjithmonë i vesh gjinset e ngushta, nuk vesh, nuk jam ai tipi tri me gjëra ose kështu, dhe jam shumë femërore jashtë ringut, sa njerëzit sinqerisht nuk e besojnë ndërsa i tregoj një prov, video, ku di unë me lapeta në rings, qëra tila, po gjithkohon janë s'ka shanse ti t'jesh boksiere, se nga ishë gjithkohon jo fustane, jo qëra femërore. Nuk është se në ndikon boksi një jetën jashtë që t'jemi si meshkull, se nuk e di që është kjo ide shqiptarit. Edhe shumë vetave në botë, jo vetëm Shqipëri, por që po, kur jemi jashtë veshim fustane, si që të femë normali, bëj make-up. Si në çdo sport, edhe në boks duhet të marrësh parasysh pasojat, aq më tepër kur bëhet fjalë për episode që sjellin plot humor. I
ju ka ndodhur ndonjëherë ndonjë incident që jeni vrarë ose ku diun keni plagosur njëra tjetrën gjatë stërvitjes? Tani, them drejtën, unë gjithkohon kur kam bërë ndeshje sparring, jo kam dalë me ndonjë sy të nxjerr, jo me ndonjë qafë të mpirr, jo me novulla. Në buzën, për shembull, e kam shumë delikate dhe kur bëj sparring me gocat, ka shumë raste që më çahet, bëhet me gjak. Janë gjëra normale, mendoj unë, se përderisa ti e merr përsipër një risk, domethënë që ta bësh më vërtet për karrierë, atëherë do i marrësh përsipër këto. Po, është ajo pjesa kur çojnë njerëzit me sy të nxjerr dhe janë aty te kush e rrafi, këto e kanë rrafë të shtëpisë ose palë kush e rreft. Një taj që ndodhe ty? Po, një taj që dhe më thënë, unë jam dhirë kështu të syri këte nga hunda, gjatë tila, dhe shkoja dhe në shkollë në atë periudë dhe më shifë një syshat, ka me ndoni në kështë di gjyna se rafin e bëjnë. Përveç të tjerave, sporti i boksit i ka ndimuar shumë vajzat në rritjen e vetëbesimit. Boksi vërtet mua personalisht më ka rritur shumë vetëbesimi, se që kur futa në boksi, djetë pak se që do kisha diçka për vetën time, për vetë mbrojtje, ose për nëse dikush përpiqej të më bënte keq, mund t'i kthesha me diçka të paktën, kështu që mua më ka rritur vetëbesimin po. Ndryshe nga Angela, Irda e sheh sportin e boksit si një profesion të mundshëm në të ardhmen, ndaj po trajnohet intensivisht çdo ditë. Unë mendoj se pasioni është më i bukur kur ndërthurret edhe me punën e jetës, përderisa jam në një moshë në fakt që duhet të filloj të mendoj për karrierën, kështu që karriera ime kjo do jetë. Do punoj fort dhe do arri aty ku dua. Normalisht, moment që ti boksin e pretendon si karrierë, atëherë pretendimet e tua do jenë akoma më të larta. Nëse je e lodhur, e sfilitur, e me dijesh që shndrisin, atëherë je në rrugën e duhur.